I qiti grën në kamerë pa dashje. Jo. A jo për zotin, trujt zoti grun, no ka, po s'ka ne gjë nuk qatë për zotin. Vrap zoti, imagjinoje, kur ka dhe gruaja të respekt për mua. Unë nuk e mbaj gjithsej, o rabis. Po ti ke më foto profili, o vlla. Po si të fshehur e mbaj gruan unë. Po normal, kurse ti do, kurse ti do vesh o pidhrops, ti do me inën do përfundosh në fund. Do vdesina, do Po pse vdes më edhe ti shan? të vdek tina me kancer, inshallah. Atëherë pra gocën pse e shitëm Gjermani, mër pidhër. Ka shit gocën. Pse e shitëm E kse të qiva Ka rob shit do gocën. kebe tani. Ka shit Mos e gocën e shtyp, ka ta thash birësu brenda një në familje privat. gjermane. Mos e Pse kra. më kove Nuk inën? Atë kam thash, thonë, po më preke inën Unë do për të inën preke thash, unë aty këtu. mos e dëgjoj, kebe. Po pse, Mirë, po okej, leje. Mos e ta, se kar. dëgjoj kebe, Po mos mos më e shaj qiro. inën o kar. Mos më shaj inën o kurv, kam thënë 100 herë. Po të kam thënë 100 herë, mos më përmend inën. Mos më ver gjëra që si kam unë këtu në TikTok, okay? Kebe mos. Mos që doli mbrapa. Shi si kaloi kështu ulër e gruaja, e ka bë grun me fiksime, gjëra. I ka thënë mos mbil kamerën, se do ta shihje. O bish. Qa është ore? E? Është gangstere, nuk janë ndjen. Respekt. Që thotë tjera, bje pa ta shi mirë. Mafia A që lali e. Kebe do të qi motrën edhe atë që të ka Okej, bërë okej, kokën. mos. Okej, jo, mos Mos se shaj, kakën mos more, qi jo, Jo sa blahen, jo, grun. lere ti tani ti më rini mirë kështu. Ti si e shef që mos po kalon e kanë janë bërë me hije, vari kare. Se Sa ka. Thjedhje është. O kebe, të të them një gjë unë nuk jetoj për të Jo, tjerë, jetoj për veten time. Po normal, normal. Ti jeto për vete, gruaja jeto për komshiun, vari kare. Jo, jeton për pidhin e sa teme në fakt. Po pse më sha plakët me të qifsha Ka ka grun? po çau si bën të Po jo, celu unë si nuk ta shkosaj, sha, edhe ti po më shan, mos shaj, që Po mos po shaj. po çe ta ruaj zoti plakën no karma. Mirë kebe, e, kebe, kebe, mbyllë gojën, mbyllet, mbyllet. Okej. A, Okej. Nuk po të shaj. Për ndryshe ti shiko punën tënde, no, herë tresh çuna. Unë shikoj punën time, ti shiko punën tënde. E për çfarë po bën? Të qina në gopë, më ofendo mua. Jap një pëllëmbë diku te shtëpia apo jo në pjesë të semës, më shiko mua ashtu se të qina në gopë. Më dëgjon? Lui, Lui. Sa? Hajde dil nga live-i, kebe do dalë, o çuna do dalë. Po jo, jo, le, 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 bëjmë. Po çfarë shaka? Na rrafën o ti mo, na rrafën me rëp shtëpi. Po si ke hyn live me filtra se më hoqe petllën. I go budalla tani. Për zoti ke hyn me filtra, o ka ti ke kthyer kokën kështu dhe kthej drejt. Ui, me filtra, shife, ikën, shife, shifeni, pap, virë dorën para kështu, me rëp E po ty të ka bërë mami të bukur, unë s'jam i bukur, prandaj. Të ka bërë filtr? Kok pjell. Të ka bërë ajo kurva, të ka bërë të bukur ty. Pjell rëpsh, me filtra. Rotkari. Se ka vënë filtra ore kebe, ja kebe. Më rëp shtëpia për kokë plakës, po kthje. Hiqe kokën shefu, ja doli tabela. Ha ta shifsha. Ku i ka vënë filtra atë? Më rëp shtëpia po. Po, tani po i lëvizi filtri, po. Po, kam vënë pak filtra, po se më ka Po mirë, s'ka ndonjë gjë të keqe, valla. Jo, kam vënë pak. Jo shumë. Mirë ke për po pak, pak. Filtr më varikaj, pak e shumë filtr. O, mafia, po ky është më i bukur, bre. Është djali i Po bukur. jo, është. Po s'kena dalë për bukuri këtu, o, kena dalë me dy pizza, s'kena dalë këtu për pidha të bukur. Se jena unë dalë pa rrujt, pa qia si tje, me la brapa, me shurë, nga brapa është i bukur. Ishe me jo. Dorë po, mu shin më, thoka. Tek shiro pas je filtra. Tjetri grun. O, shpetim, gru shkërdhymi. Unë tani kebe dëgjoj tani, me që po më shan filtra, më tek shiro. Unë do të bëj një blog tani. Jo, jo, për zotin, më rëp shtëpia, Jo, do të bëj një për blog, zotin, për jo. qef, do ta- Tryt zoti Respekt. familjen, më rëp shtëpia, jo. Për zotin nuk ashtu, më po mos më bëm. Okej, le se lam nom ton. Edhe kur do dua të bëj ndonjë live të qetë. Jo, jo, më rëp shtëpia, mos më bë bllokat, lutem, më lutem, për zotin, tryt zoti Po çuna familjen. këtu tani 100 veta nuk më këta nuk japin 3 pikshin më. Po për në punin i like o burr. Po në punin i like o burr. Jam bë me shpatin. Po ti më po ta bëj follow o zemër. Ja, a e shef, u bën edhe me mafian shumë. Respekt e valla. Po mafia është djalë me norma ti. A pa djalë me norma, djalë kari. Ja, si, ti mos Ti po krahaso qa tani mafia. servilje është, e, qa Unë e kam ndjekur, nuk jam servil, po e kam ndjekur. Kështu bën të dhe më O mu çuna. që Tatjana, servilje. dita njerëzivën, o çuna, po gjuni më njerën. E po ashtu tamam djalë tani se kam ndjekur, unë çfarë ndjekur, unë çfarë kam bërë. unë? Respekt, faleminderit. Tash lere mos bëj muhabet edhe mos më shajnë në familje. Se prandaj kam lënë TikTokun vetëm për këto punë, për këto sharje. E kuptoj, e kuptoj. Jo, në fakt unë në një pjesë më vjen keq se është budalla. Më vjen shumë keq. Më bëhet qefi që njerëzit e gjuajnë. Në një pjesë pastaj ma heq trurin. Kush është kjo? Pa mirë tash, ai ka life këto. Fama ka pasoja, pasojat janë i naçorti, naçorti janë të Ka padukshëm. vendosur Lila. O ti i berat, se ti s'flet fare, moj. Kjo vetëm gjon. Pse s'flet Na bëni kjo? like, na merrni një lojë më çuna. Ma dorë, po Na fol i lidhë, llafti, moj. E ka të folme me lek, o Po mrezën. dëgjoj, po dëgjoj, po dëgjoj Po muhabet. fol i llafti, me se na mpive fare. O Shqiponja, i sot do të qaj ty, o kebe, Shqiponja është ai që futet live. Laraska Beogradi. Po, ai. Qa shi- Po qa Shqiponja është ajo Laraska Ai, Beogradi. Laraska e Beogradi. Tatjana, po ku e Ajo ke është tre? nga Beogradi. Pasaj tre, e tresh. O çuna Ai po. e sot, Si ka sot. punë të të shikoj. Bëni nga një tre piksh, o bëni. O bisha, bëni nga një tre piksh. Ajo rrugë zoti, hajde. O kebe, dje, o kebe, dje të shpreh tu, ti shikon punën tënde, unë shikoj gruan tënde, thuaj, qa janë këta, qa negativa janë këta komentuesit. Ka si shko me një. Pse o shpëtim si do që shpëtimin duket. Do ka ta hollëm Jo, me jo, jo, kujt, se me ka kujt. është votim. Janë thjesht komente, Mos vlla. merr gjonat o kar, mos ka pse më djeg, se u prej, u iku çere kurse. Sa shejtanë. Jo, valla, çe ke, mos Sa mos jep shejtanë vetëm. janë. O Tatjana, Ana, o çuna goca. Flok shjera, Ti ta çfarë dua kapësh të për them unë flok. o kebe me ty që ti nuk bëhesh për zot. Më vjen keq. Po ma e lesh të burrën, s'thash që të Ke thonë, be te e i kam di. lali po dal, mafia, ciao, Hajde, respekte. respekte, trujt zotin. Përshëndetje prapë këtë karin. O timi, timi, tu foft kyimi, në pafshim. Edhe goca tallën karin, me time, kush e shef tall karin? Qa mos e ke ti xhaxhi apo s'është xhaxhi? Nuk i dua. Gjë mi sekondë, se del çik ish kush thot gjë çik timi, no. Ja, hajde o sabi, hajde bona dyshe dyshe. Gjë timi thua ti. Si të shoj tëndin unë, gjë ti timi, no. Hajde bono me mafin, hajde bono me mafin. Gjë timi thot ky. Po gjë ti timi, no. O sabi si kalove? Ela, Francë. Mirë për Shi zotin. sabi pas ka ndryshu modelin e flokëve. Shi shi sabi qa pirri. O çuna goca kena erë dysh, erë dysh, erë dysh. Lozim çik, okay. Gjë. O ti më mos e ngasmo sabin në kar. Sabi Jo, ishte jo, mirë, se besoj. ngacmoj, unë nuk e ngacmoj Sabin unë o kebe. Okej. Unë po ju dëgjoj pak, e. Po, po. Unë s'kom njeri. As tu s'kam njeri për moment. Hajde ti marrim një lojë. Hajde çuna, bëni çik like, na jepni këto tre pikshat, vetëm një po gjuan këtu. Po pres ta humbi as njërin në pikë për me la rraf, shpëtim, barikad. Ui. Respekt. E, Sabi se. Hajde çuna, të gjithë me like. O çuna, Sabi, kush të o, mgjy 1000 pikë ta shaj shpëtimin nga rëp, me rëp shtëpia. Mgjuni 1000 Edhe unë pikë do- ta te gjeneroj edhe unë me me- rëp shtëpia. Edhe unë do 2000 të pikë. Mgjuni Edhe unë 2000 do të pikë. Sa më jeton në Ta Zvicër shpërlaj. ti Sabi. Kebe, ti Vrap, do më shash zoti, me ta rob dhe unë do të shpërlaj. bëj blok. 2000 pikë ta Respekt, shpërlaj. Po Për ti, kokë Franca, familjes ama ta qana shpërlaj mua me ti. 2000 pikë. Ku O të zepi? Franca, ma qan allin mua ti Franca, se do ju apo do dal. I bët këvend në Dil nga këtë. live im se të shivaro Franca këtu. Kush është kjo këtu përpara se se? O Sabi. Mm. Pjesë Qa vend jeton në 2000 pikë ta Zvicër? shpërlaj. Josif, like, të gjithë Tatiana, o çuna. A? Po bëni pak Jo, like o kuri dhjo. Ta vend jeton në Zvicër? Bernë. Bern, e kam dëgjuar. O, vetëm Tatiana nuk gjuan asgjë. Ore çuna, po jepni më tre Po pikë. pra, ti Bea, kalem ba, timi, gjeli- morim 2000 pikë, ti kem edhe 1000 pikë në avantazh, ta shpërlaj. Jo, po du me ju shpërlaj juve dëve. Ti të na dënash karin të treve. Spiro, alo çuna të gjithë bashkë. Vetëm me tre piksha. Shko mirë me tre piksha të gjithë. Ajde këtë me 100 tre veta piksha. me tre piksha. Për qef, për qef. E bjash lesh. E ta mundi. Janë tre piksha tona. është pederast. Ua. O të rikthen dhe njërë kebja si ka qenë Instagram, bro. Do këtë lotë fort. Ja, më s'ja vlen. S'ja vlen më rëmshë. E di që i bë këtyre ti më, i vë para të. Fiksa, Fiksa që naf, Spiro, më. fiks. Le tajnë edhe këto, ne qatë kena rriz vari kajnë. O, Këtu me dashtun, me dashtun, me dashtun, me dashtun, po do të mi pas E, e ju dy lekë rujt deri. zoti, e ba blokët e gjithë me like të gjithë e japin tre pikësha, vetëm me tre Po pikësha. çuna 2000 pikë ta shpërlaj erë shpëtimin më rëm. Vetëm me tre pikësha e mundur. shko, 2000 të pikë, gjithë e kur do japin më gjej 2000 pikë për kokë familjes do ta degjeneroj. Vetëm me tre pikësha, vetëm me tre pikësha. Thot njëri po t'i gjojmë 4000, edhe Sabin. E vrasja, ai si rëp. Vetëm robt ku ti kesh. Vet, vetëm me tre pikësha e sa Ta katoj. shohim është. S'po më gjunë njëri në 2000 pikë. Osa kebe, është kebe roba. A do çuna me me gjoni mua 2000 pikë, Po Sabi po ti pse s'fleti më që po se vetëm nuk do t'i Ja, lej gjë ç'a më pasha. bë? Spiro, S'kom njeri që tash. Po fol me Sabi. e. Nështë të vjen dikush, që të foli une? Do të ma akceptu dhe respektu. Te vetëm kur vin njerëz s'fleti. Ishte dje. a do çuna kush me 2000 pikë, Sa vjeç e jeti Sabi? kush me mua 2000 pikë, do ta falenderoj këtë kebe. 30, seriozisht e kam. Edhe 100. O sa bukur, ko se Ishte ko si shtat. Ka ngel në derë, se mërë kush, fare karen. Po mirë, po pse e ka që dobët me një me me, me 200 pikë? Po prit do karen, prit. Kush i ka gjytërë gjitonën? Shpërndani live-in, o çuna të gjithë me me tre pikësha, Kjo mos e Tatiana, lini. qa Mos e pjidhi, lini. se mos është kjo në foto. Që janë foto falsë, fare karen. Që janë qunë, Jo thënë të qifsha, të qifsha. që janë qunë, fare karen. E a hy ta ngjesh të Po çuna, 2000 pikë ta shpërndaj erë erë po mirë mirë mirë. Ta ngjesh të çunit. Keve mos çaj, mos çaj. Kush e 2000 pikë? Për kokë familjes do Ai ko, shpërndaj. Ora, okay, ku du Gjorgjana. luan? Bye, respect Gjorgjana. Respect for you. 2000 pikë ta shpërlaj më rëp shtëpia. Ta shpërlaj thot kebi arab. Për zotin, ju vjen më kjo ofertë. Dani, Oferta dani pak like. funit. Oferta funit. Edhe 1800 pikë mungojnë te kebi atë çuna. Jo, jo, s'të pikë Okej, sabi. okej. U duku mresa. S'kom njeri, jem shumë e dobët. Respect for you Gjorgjana. Okazion. Hajde çuna snipe. Okazioni Snipe për se na i folur. mundojnë. Snipe se na i merr me në fund. Na i merr në Është, fund. është, shpëtove ti më. Fabio. Shpëtove ti më varikaren. No! Shpëtove më rëmë shtëpia. Shpëtove ti më. Pse e radhë shpëtove? Ku kush po më ndihmon? Urime për emisionin. Ik ti se do em, do të bëj blok te. Atëre nuk kebe Çfarë do të thotë timi, po të çaj unë tani ti mos fol, apo jo? Jo, e mos shaj, të vdek familja po më shaj, të zgjidh tani po ç'a dush. Pa e Tani po kishim ç'a me dush, me tash, a e E, kishim po çu, ç'a çuna. dush, tash, Të gjithë po me më shaj, tre të kam të pikë, vdek të gjithë, të familja, gjithë. për zotin. Shko sa i nat ka Po që ç'a mundim, dush? shko sa i nat, çuna, çuna, çuna. Shko sa i nat, O shko. çuna shko. go sa like Këputi edhe share, njerë. like edhe share, Vetëm me like. E Tra, bravo, për tra, bravo, për tra, bravo, për tra, për tra, për tra, për tra. Bravo, Ja, bravo. o Për tre shia, çuna. Për tre të gjithë, për të gjithë nga nga ju. Me rëp për tre, shtëpia, për na tre, humbin e pik, parakalojni ta shpërlaj. Për tre Çfarë të çuna. bërë O, për ti të mirë, Boni. 104, bravo, zemra, trujt zoti mos, pa na hullin e tjetër, pa na hullin e tjetër me një shqip, Vetëm me sha like, jetën, vetëm me like. Ui, tre zemra, si ka mund të 400 pikë, o burr. Trujti madh. Me të fut me me rëp shtëpia. Na iku çuna. Fabio, Spiro, hajde çuna Gjithë na vetëm me like. hodhin na njonin e një pikë më një shqip, sha, ra. T'ja kisha Bravo. degjeneruja. Dioni. Prit, prit, faleminderit, era. like. You see that when you send something, the other people come also. Gjen Ja, ja, bon ja, edhe pa dy bon. shtata tjera, këtu tre shtata janë, bon edhe dy tjera dhe po svap, grazie zemra, më rëmë shtëpia. Oj na fije. Po. Jo me kaq pikë ti më herë Ja, të mo, të Sabi. çaj, një herë ta. O çuna, Jo bëni më shpërla, bëni po, pak like. sa me Ta kemi thonë. Sabie. Mario, Në na fija, njepni na fina po s'e njepni. O mbretëresha TikTokit, na fija. Po me dresha Ka ja? karit. Na fija. Ë. O shumë e mirë. O na fi bën bën. Kush është e mirë moj? Na fija Xhemajli. Jeton çtu. o çuna, bëni like. Ka ashtu thën kjo or kebe. Është kukull. Po kohët e sa hynë e dalim, do rrim 100 kartë të të njohim gjithë. Ishe se njepni jo. Kush është moj? Që la fije më këtë ja O, karit çuna, për me jepni nga i tre Na fija. Shkeleni Kush na ekranin. fije moj? Ore, ja. Duhet me njoft Nafia. R3, kemi në një R3 o çuna. Kari, te Nafia. Ju R3. Emanuela, R3, Spiro. Hajde, Sabi, hajde. Rob, thank you very Ne much. s'dim ku t'i çojmë Nafia tona, do rrit njohë. Ne edhe sa fut karin No me one, grusht no kjo. one help me. Hajde, Sabi, hajde. Dhe di lule. Qari, Goca, mreke, goca, kemi Nafia. tre Nafia, lule. thot kjo. Po, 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 sa dobët jemi. Po, po, Uzer. po, tre lule. Hajde, Nafia. Sabrie, Po qa po hajde. thoshte kjo, Nafia? Kari mrenke pidhi me Sabrie. Dhe një lule. Se kapëm. E fort me na gjyt na njoni na ja vjon. Ja shiu motrën Përshëndes pjot. Nafia. Kush e ka bërë? Respekt o Lila. Edhe një O Lila, lule. kur, kur jeton në Zvicër? O Lila? s'pak, prit, s'pak, prit ose më prit o burr, prit o burr, bosa si pritët. La. Tani gjuni me dash me gjyt na njoni herë. R2, Kush do Tatiana, m'ja kush kemi shirë në një, o çuna, R2, R2. Gjuni! A kemi në një Kush do bablok, mi R2? shikrën shpëtimit Ba, për zer, rëpëtie? Shiva rrot. Prap zoti 20 sekonda keni mi Prap shikrën. zoti do t'i shi. T'ju vjen më. Po çuna goca, i kena R2 që E, futemi si shim një rrot 20 sekonda Si kohë me i laj. shikru jetimit, i shihet Si si qini këtu shihet. tani 50 veta, rrop ku t'i ketë. Qërëm shiri. Ui, Po, psa, qërëm ti shiri. Po, Ata. Hiku. O, shjarëm. Thank you, kuku, caj, s'më ka gjujt. Iku, iku ti më barikarsin. Ta o zemër. Shoki ma i miri, shoki ma i ngushtë. Kuku, rof. E, po ju vetë juve goja, gam, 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 gam. Këtë punë ka kjo zemra, ka Snapchat po. Do, po, kush po më ka Këtë tik, bravo Sabi, bravo. Gocat e Snapchatit të omrezo. Të të fikin. Bravo. Bo propo i lojnë. Meti. Arm- Po e di mi di që meti. E Meti, di. thank you. Met jevku. Jo, vëlla, nuk është e qia. Që i rëp metin. I ka prish lekte e kamionit. I ka prish lekte Normal e kamionit për shokuranin. Të s'lën një ditë gati pa gjujt TikTok Univers Luana ose diçka. Kurse tash e gjujt i cojtin, ma është ma i shtrajt si Luani.